E kam pas gjithmonë një ndjesi sikur një pjesë e mirë e asaj njohurie trupore, njerëzore, emocionale për luftën, për mënyrën se si përfundon një luftë, se si vendosen pastaj konturat e paqes, më është duk gjithmonë që kam mbet jashtë atyre librave për shkak të konjunkturave tradicionale, pozitiviste në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Edhe në një farë mënyre mu duk si një çlirim të shkruarit duke ju referu kujtimeve, mbamendjes së verzionit tim prej 12 deri në 15 vjeçe sa përfshihen në libër. Pra deri diko është një intervenim epistemik në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare, sepse vazhdon të jetë një fushë është shumë e ngujume në të shkruarit në një format të caktuar, pra ku supozohet që ti si studiues, si autor, të mbash një lloj neutraliteti, edhe pse ky neutralitet është shumë vështirë i arritshëm në të gjitha shkencat shoqërore, edhe mu duk për tek këtij intervenimi epistemik mu duk edhe një farë çlirimi për krejt ato njohuri të cilat i kisha, për krejt ato kujtime të cilat i kisha shumë të mirë ruajtura, le të themi, po që s'kisha pas mundësi për t'i shkruar.